sot në këtë organizat janë dy kompani që bashkëtojnë me njëra tjetrën. Është Fondi Shqiptaro-Amerikan I Ndërmarrjeve, është dhe Fondacioni Shqiptaro-Amerikan I Zhvillimit. E para është një iniciativë qeverisë amerikane, e nisur në vitin 95, me qëllim për të investuar në Shqipëri dhe për të krijuar modele të reja dhe për të provuar që edhe në vende ish komuniste ekonomia e tregut funksiononte. E dyta pasaj është një organizatë, fondacioni, e cila ka marrë të gjithë kapitalin e krijuar nga shitjet dhe fitimet që ka krijuar fondi dhe është themeluar për të investuar ato në projekte me qëllim e impakt social. Kjo iniciativë e qeverisë amerikane kishte për qëllim që të sillte në Shqipëri kulturën dhe eksperiencën amerikane të bërit biznes. Gjatë 26 viteve aktivitet, ka tentuar gjithmonë që të sjellë modele të suksesshme në perëndim, të sjellë kulturën e të bërit biznes. Fondi ka investuar 120 milion në Shqipëri në mbi 70 projekte. Rreth 7000 vende të reja pune. Fondacioni Shqiptaro-Amerikan investon në aspekte të ndryshme, po me qëllim zhvillimin ekonomik të vendit, jo më me qëllim fitimprurës, po për të krijuar një impakt social. Mund krenohemi sot për iniciativën e hapjes bankës parë private në Shqipëri, cila është Banka Amerikane e Shqipërisë, ndërtimin e aeroportit të Tiranës, kompaninë më të madhe e sigurimeve Sigal në Shqipëri, cilët kemi qenë partner. Me krenari mund përmendim ndërtimin e qendrave historike në qytetet kryesore të Shqipërisë që nga Shkodra, Korça, Berati, Kruja, Tirana, Pazari I Ri I Tiranës, Gjirokastra, Vlora, të cilët bëjnë pjesë e asaj ndërhyrjes tonë. Ajo që fondi ka kërkuar gjithmonë të gjejë dhe të ndërtojnë Shqipëri, ka qenë modelimi I mënyrës të bërit biznes. Ne e kemi parë grupin Balfin si një aktor të rëndësishëm zhvillimit biznes dhe ekonomisë në vend, bashkëpunuam bashkë me grupin Balfin për hapin një qendje të re, në cili është tek. Ajo që na ka lidhur ne ishte vizioni, si fondi Amerikan, ashtu dhe grupi Balfin të plasin të njëtë gjuhë, gjuhën e standarteve, gjuhën e procedurave, gjuhën e modeleve më të zhvilluara që zhvillohen sot. Tek Balfin, ne kemi gjetur eksaktësisht një kompani që tentonte drejt strukturimit, një kompani që kërkonte qeverisje të mirë, me transparencë dhe me vizionin për të krijuar vlera nëpërmjet investimeve ku hynin. Është një bashkëpunim I vazhdueshëm dhe për fat grupi Balfin gjithmonë është ideator I ideve të reja dhe modeleve të reja në tregun.